să cuca, ca de prima dată. Se Turchia ca cerțu. Cule ca nu vreau, azbur, ce ban ne rinci eu cum. E ca nie, e pau vreau ai. Moli zi ca să-l mu, gjith Shqipni. E ca nu vreau ce bani, e ca nu mor rije, vene, sjepe, zullum të matë gjith i karshu asaj vranine. Moli i zi. E Turkia ka qenë. Dhe që i ka thonën, s'polen shtek pa shtekue, s'polen vojza me ungarkue. Me ungarkue që në shku në kalli, në shku në usa. Po si se në kalli i kanë morë, tarës ma të atëherë i kanë thonën. S'polen kalli me ungarkue. Ose ku pasha për bëder me ata të vetë atë shka i ka posë se i mente vetë me parlamentin e vetë atë. Apo din? E po thetë që është nuk rriti një nona djallë, së rriti motra një vla për madhë, në këto vranina për medalë, për medalë në këto vranina ku bëzë janë këj vulcetinja. Vulcetinja i biri shkines me 50 cupa cetinjës, zullon të madhë në i karshu vranijës, ose ku ka ka një. Shkepët kjo fjallë, e pistolën shokë takë, e në tjirë që e në fërmenë, fyrë të pasha. I trokitën për tanë, hinë mërë, ku hinë për shekë, për kërë të afës, o se nërë. Dhe qka ke folë, mërë Turqeli, pejse erdhe në këtë Shqipni, e ke vesh Shqipën me të zi. Kërë gjuhë Turqia në Shqipni. Përse erdhe mërë Turqeli, përse erdhe në këtë Shqipni, e ke vesh Shqipën me të zi. Dhe s'ka dole, se apeshe shfarzullumi po bon mali zi këtu, e ju kërkun heqë, dhe po ti je, dhe se qëre, ke thonë nuk rriti në unë ajdjallë në këto vranija për medalë në këto vranija ku bon zjanë këj vullë që ti jam në 50 që ti njëha, apo nin, se mës ma thuj të hërë që të fjallë, se të bëj që të kanë e zeza në unë. Unë e të bëj që të ka nona se kemë në Shqipni djemë si zona. Djemë si zona, zona e malit, veq e presim emrin e sultanit. Gjithë matë partë në furtë mejdonin, shtrejnë qelikun e jatagonin. Se ku t'i bjenë pashë kë shqiptarit, si vrëndësin nga për Allahi. Që të fjallë, e në minëzorë dorën për qënë, bënë menëzirë, po nuk e nëzërë. Po trimi i butë, nuk i ka thua zgini. Po trimi i butë, kur nuk duhet më gutë, edhe ella, edhe jala durën, dhe 20 vetë me midhonë, 24, a? 60. 20 vetë me midhonë, fetë vraninën, unë e koma të bu, bire durën. Pasha zotin, thetë s'ko më këthyën shpi, pa të bu fetë vraninën. O dolë me 40 në Karakodë. E karuë, atë liqetë Shkodrës aty. Atë vajtë Shkodës, vajtë, po i theke fishtë edhe nërë të qyshë. E atyre të rashi ka sulmue, malzeth, 300. E kjo ko nërë në ku, të i nej, e të i kënu me lahuta. Ka qep doda, jo ka shkep mishin, e ka prej dash. E ose kuka i kish pas qyreshnat. E kap një copë tashtit kofshën e mram, dhe dashit e pe këqyrë. Kur pe këqyrë, këta të kënu me laut, po i thetë ka qep dodës. Ka qep doda, pelon lautën, se të pa besit, bes nuk duhet me izo kur, ka pehutën, le lahutën, ka pehutën, në va me dalë, edhe jën dalë në va aty. Kur jën dalë në va, ata kanë qatisë. Ka kris luft aty, peja këshomit, ma zorë këmë një herë qashtu, dek të ertin ferkë të sabohit, krejtë shokës ju kanë vro, oso kukës. Galakeqa i kam jetë sëllë, qaj kërmicila, galakeqa kërmicila. Bile i thëtë, galakeqa po këshyrë për one, oso kukë në ranë gjephone, në kudhë me i shkuat atashtë, të vranë shokës e oso kukës. E këta dy jënë pëftu e jënë shku në kudhë. Kur jënë shku në kudhë, ja kanë si shullin të erës, e soba pëllot barët.
kur jenë hinë sobi, ka thua së ku ka galakjeqës. Qëre, që tash kjo kudh ka me fluturue, je i ri e frigohësht e tutës ati lidhë i sytë për familë. Thetë, ma zama, se nuk kom qare pe e bo këto, se pashës ja kom dhonë fjallën. Që i gjallë s'kom mu këthuje mo në Shqipni. Pe e bo fetë kufini. Edhe kanë futë pistolet, ata veçerën të vanë. Kur ja kanë dhonë zjarin dy pistole, ose ku ka dhe kërmicila, hava kula ka shkuat, babau, 300 shkien veni kanë mytë. Tha dikur 3.000, po s'jon ko 3.000. 300 shkije i ka mytë krejt. E thet, hajde, hajde shkien e cetines, më lidhë një eshnat evraninës, më lidhë një eshnat kapak, kapak, se mas Hasanit u bot rahat. Tek lindili e të praron hona, ose kuku mo nuk bo nona, me gjithë këmi, atë beglerë, atë nër kapetona, me gjithë këmish e ka bo nona. Ta shë ato e ka do vetë këtë, me këmish. E ka do këtë fjallë. Shahiri. Në këllin, e qështu o konë për ose kukun ma një në nuk di. Në kofshë e bo marak për to, e kom traken. Ja, traken. Po, ne jem bit e një fisit të përmendur. Ku i ndritin dhorë sër feja që liku, veç t'u i gjezdis ka me u dridh anmiku, që ton bota ka besa ndërën, le për e ninave shpresën t'u i mojtën, për front mretit për shajtet vërteta. Gjons në dhimës në dhimët jo jeta, gjallë shqiptari lirin nuk e në shën mi këto malë, mi këto bjeshka të krista, kur Shqipnia mbi krep t'u i gjanue, kur shqiptari burnin s'ka harruë se prej parve pak pasën drashgime. E sot duke që ndrume me mute, te lumninin se bënë sot trimnia, ku thua fati dhe t'inde shqiptaria, kush shqiptari dhe t'jep për parim? Vetëm shkolla që lidhën me fe, bive të njërit jep mësimet e mora, vetëm shkolla shqiptarët i bënë për para, ka lumnia me unjitën i bënë, ja u zbut zemrën me ndihme të hishme, jep gajretin me vepra të hishme, largë njeriu të qetë jetën jaman. Në shkollë Ligurgu patë rrithun fatosa, me arme të ndryshme si rezet e larta, shpërthyn zgjedhen në të cilën sparta, e poshtnun sa moti gjimoj. Kush mësoj nirin mire me flutru, me një hyt me matë rezet e dilit, në pun me i qitun vetimet e qilit, anë me anë botës me ngrehun ku vend, kush mësoj nirin me nga për sirfeja, botës me janë njoftë më shëtësat burime, edhe valës e detit me janë mësën zëlimet, vetëm shkolla këta mrekuj për trini, i mësoj poplin tërtimet sundimit, u dhandore dhe vegla gjallnimit, shqiptarve fati dhe të qile të mon, sërtë fisi maj parin Balkan. Bravo. Këto e këmë thonë para Recep Hoxhës, me një syneti, ko Harankovicit ishë. E ka për Recepin me kënu një kongë, e kënoj Recepin një kongë në Kosvila, aty e Alia, e ekonomi ka të unë, dëmësu. Une me do të e sharat një qëki, si shirë mësjeqeve përshka e Recep Hoxhës. Unë gjamë të atë. Pas Recepi e kapi, rrushe regja fun livodhi për në vinë burrat për i mali fështë e fëzek ma strapazoni. Shqiptarishtë e këtë e kemi jetë shumë. I kështë e gjykon. Than edhe një vodhë mu qëve me këthyje regjep. Unë e se një shakurit gjepuqe. Mu qëve dhe një vodhë. Po i thonë, vazhdoj një rani bishirtës. Regjep, hajde edhe i kongë me në kënua. Vasë mu i mu. E kështë posë të princip, kur thej ke ju s'kin shfuqi i bështi, mu më të përpu. Ashtu e ka nga da. Ama një të. Se ku po që asherë kom lehen dhe ta, si që e kom pas një ushtë. U bo polemik aty. Dhe ka dole burra, ure. Dhe ashtë të na fetarisht të në paq mal, e në kofë shis mund, farzë që abja me shku, me bo zjarë. Apo në në me shku beden për këto, se na qojnë beden meke jo këtu, për e gjepin. Se i sheshin ka pe i kongë. Tha, o, si jo, e jo kumë recitu e qito. Kur jo kumë kryë e qito.
Gjeri si thua. Një qatje me një qysh. Tha bur, une jam me profesion gazetar. Kuaran ko vici tish. Tha kom qef me dit emnin, bi emnin, fshatin, kush je, a je boj, ka qka je, a krejt. Kof ko për... Hajt ma zamba keq, hajt ku mzu u shere, S'kan pas besë këta zë gazetarë. Bashat të gjithë që shumë nga kanë. Bote po. E i kanë dojtë e lejti kur sa smonë me veti, fshati do breve, urt, buj, kosh me profesion. I shkrujt i ketaj. I shkrujt i ketaj e do. Po boj, mura ja. Amo unë e të nëshe, a? S'ma të keq. A lepse bedel. Bedel më kur. E që shtu kanë duhet atë. E ta shka për të mu. Thashti mu mu ka po marak. Aty kërë këtë vetën së kukën, ku ki ti kërë në qilën? Qësh? Ku ki kërë në qilën se lartë janë gritë që karan fije? Po, ajo konën kur i karanën që e kanë vro, vlovën ja vronë kësoj. E aty ka një kjo pushtë, e o që u është kuë të dhitë. E ka një ose kukëa, e ka kapë shokë të vetë, është kuë ja ka këthuj dhitë, edhe e kaloni ma dzez dhe kanë zonë se i thejshin kërmicilin ose kukët t'i peman se veç për shëshni kështu se nuk kotrim që shpeja qënë t'i karan filin në kërmicilës. Dhe të obre më shëshin kusur se buri i trim i fort kur kesh nuk fletë se thët është a gjaminje, është i rije, i kaloni jo dy vasha, treja në shpeja tje i dhimën të shkretat se këta shukët. E oso kukës, i theshin haza kukës, o hinër gëllinja diku në fshef që u bu luft e madhe aty. Se liftuni vetën ata një zetë krejtjerve, ka qatë mja mordhit tina. E kuj po thetash, moni se nuk është e vërtet ajo. Kur ka këshyrë të nej, hajt hajt, me një liva dhe shkof, me një marzet, dy metra gatë. Me matë mirin shkof. Me matë mirin shkof, fëtë tam fëtë. Kur e po thetë, këqyre kërmicilin që i theshin jo fshef një. Që është ka bënë? E ka ngohë kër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 
e janë pështu o ka hinën dhe burra, e ka do. E i ka thonën ati marzizi, të req. Me shku e ty me i thonë knezni kodës. A keni e që ka do një oso kuka. Në Shqipni mo mës jam sym. E mës pas një, ninaj, edhe letvej. Se njeri gjallë mos kom me lunë, me dalë në kufit Shqipnis me plaçkit e me bot zeza e me vra qobani. E shkotin shpi, ka zëj knezit në guj. Edhe në pasht shoqin shpi, në pasht dikon në adhe, thuj për zët sot gjëmli. Edhe ka fështu, shokët e kanë kritikua që aty oso kukën, pse ti e të shove këto që edhe këto s'ka vi me shu. Se te kom shuve për me kalzu amanet aty, knezit. Kur o shkuaj atje, ta nashi kërdi ka bon, edhe nuk uzeshin mu shkruje, për me dojnë kufi me dek. E emnin e kovile, aj marzën, që ka thonë, unë e dalë. Dhe do burë, ti delë, po ty ben i e matrim se unë e kom hongër aty. E ti se di heq, e i ka të bua apet, që atërë ta na i ka rohë së kukën kumë. A bonin? Se këto e kom lezu, dhe tërë, po surë kom lezu. Po kumë i mojtë bënë menë të nësë, po mësë. Atë natë krejtë ne ke pas recitu. Atë natë krejtë me kanë, krejtë ne ke pas recitu. Të lëmi. Të lëmi. Po krejtë ranë. Burët. Në lëmë ka qëtë. Jo, të usë, profesor, për shpe ma vëllë. Që me vajta, dyja. Atë të cilë të smeqë, sa të tishë, sa të kujtoha. Të rashe, dhe me një që duhe. Që fishë të rrë. Në të rrë. Në të rrë. Ka punë kete i ka jetë. Ka të më shpa me thonë. Dhe shpa me thonë. Ka të punë me thonë për të rrë deshte. E shta ti bojnë pashtë të shqiptarë. Se të që do, e ka ditaj.
Për me full që i herë të poshë. Por ma shpejt një thes me pleshta ti bojnë pashtë se të shqiptarë. Sa jën fiset për mi dhe, me bashkim drit kanë dollë. Po ka që i drej që i pushmi një, mës me kona dy një fjallë. Këto kujton dhe se i cili, që ka men edhe me shqit. Por jo he u po që a men të kësili zvin kryt njeri të ju rritë. Jo he u po që as jën men firit, për me u rritë në për murriza. So bojdi shumë kush fahiri të i ne kështet të një humniza. Këto e ka fur. A do ka fur? Tana e ka thonë. Ka sa dur. Ka sa dur. Ka si Tana e ka thonë. E hunat e shumit. Sa post kemra. Me lët gja ku t'jem bonun me kja. Qka kohë për ne e po vesun jeta. Që mas Evropave jem sa qin vjeta. Pa i s'kem të atra, nuk kem kasina. Ka peçantanta as palerina, nuk kem ferata, nuk kem vapore. Në tërë jem të i nejtën si teknit mërë. Ah, te për mrapa kam betë shqiptaria. Faj për mu mdo këtë pat njështaria. Me buba, buba, me dreshtë malkum, me dohrat vjetrat asaj ku hësmëshme, batat i qiti, krejt di jasësme. Kjo që ka thonë. Tëna i ka thonë, apo dhe gatë. Kaj që ka thonë, gatë, po s'ma rëtë shko. Po mërzitë. Jo, jo, hitë, s'mërzitë da hitë. Mu së mërzitë në pra. Po shtiro me ja po analizën. Kaj që analizën e po paralizën. Në po analizën. Këqyrë se të renë menja. Me thonë të një fjallë. Qitë për ka sfisin prej ka këtoqë. Kus dënë me shkullë mutë për mi tukë, ajtë dëtë kënë vlazen, as fisa qëtë. Me dve dikushi, qëfar fisi je? Fuj fisa atë me nas kënë bidhe. Për herë dash me shku kundi një ujë, gjithë mund dëtë flasish në guhën e ujë. Për parat më dhejve shtypu e ndrydhu. Ndrydhu si qeni në nëcikrat heve, që rrish për para me turit dashit, Në të kombe të Shkopje e i këgjë bashin. Sa herëndeshim, bërim një puthë komen. Prallave ty në përgjët ju hamen. Me levë ty mysim kërë që të thurë. Pse të që ty mi të pjek me ndikur. Munë o sa të mund është me hupun vetën, nash në zetë me pasun gjithë mund kuletën, pra ndaj mës lodhësh me zbeh nërknime, se gjithë mund dhijat për trinë ankime. Mjafto për ty e me ditë me pnu, hem dhe një djetër si të me shkru, se për ma të e për nuk o nevoja, ma forse menja do t'lo dhe t'koja. Ku duhet me një mund ti mund të dyja, ani se të rije ma shpinës asyja, për zëtë e mret, më t'bën shumë fjallë, se mbeso mu e mirë ka me dalë, hyut në të zja qirin, oj, birja demit, në të zja dhe djallit një tjetër vjani. Me këtu mësime sa do t'vokra, nuk jëm rajt me fjallet dokra, por si rehet pula në kokra, por kom ngronu në kom pi, kom nej pështetën si zëtni, t'u i daj gjyqin shokve t'ni, gjithë t'u i majt tjetë rëgullin. Unë hypa në shrehu, e pa tham për veti, jem t'u i këndu e pa fete kujdesin, e ta mund si duhet e kom qunë në jetën, e të nëzete e kom pasën gjithë mund kuletën. Pra ndaj mos lodhesh me ulbet në dërknime, se gjithë mund dhijat për trinë ankime. E qështu ka foj, fishta. Tanaj o këthy ka thonë. Që besar burra, nuk di ka do t'kaj, mos i do t'thire sot deri doj. Me në me Shqipnijes unë pa u frigurë, njaftë jëm i mjeri ka ca gjelurë, edhe kom pritun deri si vjetë, edhe kom pasonu deri si vjetë, Lumi aj që shkrihet për atë me dvetë, edhe kom pritun mas timi ndimi, trimnisht për atë me qëfar do të shkimi, por tash ta dini tonë rrethe për qarë, se mund ka hinun sot lepërin barë, me u bosht ty bëzemra e mla trimnia, si jëmë të jenë johtun se që me qëtë Shqipnia, po kujtesi për gejë getosë, mosët më kanë hidhun si hutin këtë poshë, kunde aje haru si dasë negavijqë,
Mirë po që bje sa kërqi këtë si vic, e shtati tjetër për si dirgje pishe, thua se kam hongër haram gjokise. E me pas lirën unë me knoj doj zelën, e me pas nej unë të i tredhën qenë. E hët ishe shkua pagës makadale, si shte ko nevoja me tjerën këto fjale. Por se ishe maj si majet njalla, e më punon me kishte kuleta e fjala, por si një aty në Qinajtë në Shqipni, kujtojnë se gjinë në Australi. E për 10 parve su bjen nërmen, me sa për kur tha që i bin gjerven. Ata e këte po që kanë shpatën në mjallë, e si balona për ditë e manallë, për ditë i majën si majët njalla, e u punon kuleta, me regullu u punon kuleta e fjala, as për pun të eme s'kam që duhet hajë drecë, me sa e drunë halën se i thyrën për peqë. Se unë pra të reken pa i bo gjokuj, parë se ta...